Nga muaji shtator, secili i punësuar në Kosovë duhet të marrë pagë 6.8 më shumë në pagë, pasi siç kanë njoftuar administrata tatimore e Kosovës më 23 gusht ka hyrë në fuqi ligji për pagën minimale dhe shkallët tatimore në të ardhurat personale vjetore. Ligji që përcakton pagën minimale neto prej 250 eurosh parashet dhe ndryshime në shkallën tatimore. Deri tash pagat tatoheshin sipas shkallëve tatimore nga 0 deri në 10% për punën primare, ndërsa ato sekondare me mbi 10%. Pos kontributit pensional 5% nga i punësuari dhe 5% nga punëdhënësi, secili punëtor kontribon me tatim mbi pagë në shtet. Deri tash kushdo që kishte pagë mbi 250 euro, deri në këtë vlerë paguante 6.8 euro tatim me ndryshimet në tatim deri në këtë vlerë zot ket dhe pagat rrëdhimisht do të rriten. ATK-ja ka thënë se versioni i ri do ta publikojë në sistemin elektronik para ose deri më 1 shtator.